për 500.000 eurot. Kryeministri Kurti diskuton me presidentin francez Macron për sigurinë e Kosovës dhe integrimet evropiane. Rrezikohet funksionimi i RTK-s për mbaruesi tërheq në favor të Birnit mbi 150.000 euro nga borxhet e vjetra. Zgjedhja e presidentit kërkohet marrëveshje politike mes partive. Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve në RTK. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti zhvilloi vizitë dhe takim me drejt pune me presidentin e Francës Emmanuel Macron, i cili e mirëpriti në Pallatin Elysee në Paris. Në takim u theksua roli pozitiv i vazhdueshëm i NATO-s në Kosovë, përkatësisht i KFOR-it si dhe i misioneve të Bashkimit Evropian. Gjithashtu u diskutua për integrimet dhe sigurinë në Evropë. Kryeministri Albin Kurti theksoi se Kosova mbetet e harmonizuar plotësisht me politikën e jashtme dhe të sigurisë BE-s. Ai nënvizoi progresin e reformat e gjithanshme me progres në 35 nga 38 fusha, siç e konstatoi edhe vet raporti i fundit i Bashkimit Evropian për vendin ton, duke renditur Kosovën ndër vendet më të suksesshme në rajon. Këtu kryeministri Kurti kërkoi mbështetjen e Francës për integrimin evropian të vendit ton dhe për antarësimin në organizata ndërkombëtare. Kryeministri Albin Kurti foli për sigurinë e Kosovës, që para së gjithash është siguri e kufive të saj, pastaj për ngritjen e kapaciteteve vendore mbrojtëse, raportet me fqinjen verior serbin, ndërlidhur me procesin e dialogut në Bruksel dhe zbatimin e marrëveshjes për normalizim të plotë, pastaj për bashkëpunimin me aleatët Veriatlantik dhe për sigurinë rajonale në Ballkan, thuhet në komunikat. Kombëtarja e Kosovës të martën në stadiumin Fadil Vokri do të luajë finalen e play-offit për botrorin 2026 përballë Turqisë. Kosova mposhti mbrëm Slovakin për të siguruar finalen e play-offit për kualifikimin në Kupën e Botës. Dardanët bën rikthim historik dhe tashmë me Turqinë në Prishtinë do të vendosin se cila kombëtare do të shkojë në botror. Për suksesin e futbollistëve kanë reaguar krerët e institucioneve, derisa ministri i financave Hekuran Murati ka thënë se vendimi për ndarjen e shpërblimit prej gjysmë milioni eurosh do të jetë gati për miratim të hënën në mbledhjen e qeverisë. Kombëtarja e Kosovës po vazhdon të shkruajë histori në futboll. Dardanët kanë arritur të fitojnë ndeshjen gjysmë finale të play-offit për Kupën e Botës. Kosova fitoi 4-3 në udhtim ndaj Slovakisë, duke prekur finalen e botrorit dhe duke qenë vetëm një hap larg kualifikimit historik në ngjarjen më të madhe globale të futbollit. Kosova bëri rikthim të jashtëzakonshëm për fitore historike në Bratislav. Veldin Hoxha barazoi fillimisht rezultatin në 1-1 para se Fisnik Aslani në fillim të pjesës së dytë të barazoi sërish rezultatin në 2-2. Florent Muslia me një gol të bukur nga gjuajtja lire kaloi Kosovën për herë të parë në epërsi para se Kreshnik Hajrizi të shënoi golin e katërt, i cili njëherësh e vulosi edhe fitoren e madhe. Për fitoren e madhe kanë reaguar krerët e institucioneve të vendit, por edhe të gjithë aktorët politik. Presidentja vendit Vjosa Osmani fitoren ndaj Slovakisë e vlerësoi shumë. Historike, Dardan, faleminderit, ka shkruar Osmani në Facebook. Nga ana tjetër, kryeministri Albin Kurti, i cili i premtoi djelmoshave Dardan se në rast të fitores do t'i shpërblente me 500.000 euro në faqen e tij në Facebook, ndër të tjera shtoi: botrori kur s'ka qenë më afër, urime Kosovës, urime Dardanëve dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Ndërkohë, kryetaria e parlamentit Albulena Haxhi ushtoi: zemra mal, ky është një hap i rëndësishëm drejt një ëndre që po bëhet gjithnjë edhe më reale. Po ashtu kanë reaguar edhe krerët e partive politike të vendit, derisa edhe bota ka shkruar për fitoren e djelmoshave të prirë nga selektori Franco Foda. Në faqen zyrtare të FIFA-s thuhet:
Vetëm edhe një hap për Kosovën, derisa në atë të UEFA-s është pasqyruar rrugtimi i kombëtarës në gjysmëfinalen e grupit C, ku Kosova dhe Turqia do të vendosin tashmë biletën finale nga ky grup. Ndërkohë mediumet më prestigjioze botërore kanë shkruar për fitoren historike të Kosovës ndaj Slovakisë. Lojtarët e Kosovës së bashku me stafin e Federatës së Futbollit të Kosovës festuan në fushë dhe në dhomat e zhveshjes së Stadiumit Nacional të Bratislavës me shpresën se festa do të vazhdojë edhe të martën brëma në Prishtinë. E tashmë Kosova do takohet me Turqinë të martën në Prishtinë në duelin përcaktues për të siguruar pjesëmarrjen në botrorin e ardhshëm. Kombëtarja që siguron plasman do të jetë në grupin D së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Paraguajin dhe Australinë. Roli i Turqisë në forcimin e kapaciteteve të forcës së sigurisë së Kosovës dhe në çështjen e njojave, por edhe përballje ardhshme në futboll Kosovë-Turqi, ishin disa prej temave të diskutuara në takimin e presidentës Vjosa Osmani me ambasadorin e Turqisë në Kosovë, Sabri Tunç Angëll. Siç ka njoftuar presidenca e Kosovës, të dyja palët kanë rikonfirmuar përkushtimin për forcimin e mëtejshëm të partneritetit. Sa i përket ndeshjes finale të play-offit për kualifikimin në botrorin e futbollit ku Kosova e pret Turqinë të martën, sipas njoftimit nga presidenca, në takim u shpreh dëshira që kjo përballje të karakterizohet nga fryma sportive dhe respekti i ndërsjellë. Vazhdojmë me lajmet tjera. Radio Televizioni Kosovës po përballet me vështirësi të theksuara financiare të ndikuara edhe nga ekzekutimi i borxheve të vjetra përmes procedurave përbajrimore. Këto obligime të trashëguara po vazhdojnë të rëndojnë buxhetin aktual të transmetuesit publik. Sot nga xhirollogaria RTK-s janë tërhequr mbi 150.000 euro në favor të operatorit ekonomik Rjeti Ballkanik i gazetarisë hulumtuese Bern, përmes një procesi përmbarimor dhe pa rritjen e një marrëveshjeje paraprake ndërmjet palëve. Sipas drejtorit të televizionit Rilind Gërvalleja, kjo shumë mund të lidhet me borxhet të krijuara të menaxhmenteve të kaluara gjatë periudhës 2017-2019. Ekzekutimi i këtyre detyrimeve financiare pritet të ndikojë drejt për drejt në funksionimin e RTK-s, e cila tashmë po përballet me sfida në menaxhimin e resurseve dhe realizimin e projekteve programore. Ende nuk ka një reagim zyrtar nga menaxhmenti i RTK-s lidhur me këtë zhvillim. Kryetarja e Kuvendit Albulena Agjiu ka pritur në takim të ngarkuarën me punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Anu Pratipati. Gjatë takimit u diskutua zhvillimet e fundit politike në vend, prioritetet e Kuvendit si dhe bashkëpunimi vazhdueshëm në mbështetje të proceseve demokratike në vend. Po sot Pratipati ka zhvilluar një takim edhe me ministrën e ekonomisë Artane Rizvanolli, ku në fokus ishte zgjerimi i bashkëpunimit në sektorët e energjisë dhe minierave. Kryetarja e Kuvendit Albulena Agjiu ka njoftuar se seanca për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit nuk është mbyllur dhe do të vazhdojë kur të krijohen kushtet e nevojshme. Ajo ka theksuar rëndësinë e diskutimeve serioze mes partive politike, duke nënvizuar se vendi nuk ka nevojë për zgjedhje të reja pas votës së qytetarëve. Në fokus janë arritja e një konsensusi për presidentin dhe trajtimi i projektligjeve të rëndësishme gjatë mbledhjes së ardhshme të kryesisë. Kryetarja e Kuvendit Albulena Agjiu tha se nevojitën diskutime serioze me partitë politike për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Agjiu deklaroi se është e rëndësishme që ajo që thuhet në takimet të mbyllura të jetë qëndrim real, e jo sipas saj vetëm diskutim sa për sy e faqe. Kryetarja e Kuvendit ka paralajmëruar se takimet për këtë çështje do të vazhdojnë, ndërsa thotë se vendi nuk ka nevojë për zgjedhje të reja. Kryetari i vetëvendosës, kryeministri Kurti, ka kërkuar takime me subjektet ju e dini sepse kjo është bërë publike. Natyrisht që kërkesat për takime do të vazhdojnë, por në anën tjetër nevojitet edhe vullneti i palës tjetër. Grupi parlamentar i vetëvendosës më së shumti ka 66 vota, por kjo është e pamjaftueshme për ta zgjedhur presidentin e vendit, sepse nevojiten 80 vota në kuti, të paktën në 2 raunde. Në këtë pikë mendoj që është shumë e rëndësishme kontributi i gjitha palëve.
Kryeparlamentarja në një deklarim para gazetarëve tha se me 5 mars seanca nuk është mbyllur dhe se ajo do të vazhdoj. Në qoftë se i rikthehemi asaj seance, unë kam thënë në fund që seanca do të vazhdoj kur të plotësohen kushtet për këtë. Pra unë nuk e kam mbyllur seancën, unë e kam ndërpritur këtë, sepse natyrisht që ka dallim, edhe nëse bazohemi në gjykimet e mëparshme të gjykatës kushtetuese, prandaj seanca do të vazhdoj në momentin që do të krijohen kushtet, deri atëherë nevojiten diskutime serioze. Shefja e legjislativit ka folur edhe për mbledhjen e kryesisë që e ka thirrur për të hënën që vjen. Ajo ka thënë se e ka thirrur këtë mbledhje për të trajtuar shumë projekt ligje që ndërlidhen me marrëveshjet ndërkombëtare dhe shumë tema të rëndësishme që ndërlidhen me interesat e qytetarëve dhe vetë Republikës. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka vlerësuar se presidenti i ri i shtetit nuk mund të zgjedhet me improvizime procedurale, por me një marrëveshje të mirëfillt politike dhe sipas kësaj partie dështimi i mundshëm është përgjegjësi e lëvizjes vetëvendosjes si parti e parë. Partia opozitare ka theksuar se mbetet e përkushtuar për një zgjidhje që garanton unitet institucional, përfaqësim gjithëpërfshirës dhe shmang çdo tendencë për përqendrim të pushtetit në një dorë të vetme, thuhet në komunikatën e LDK-s pas mbledhjes që kanë pasur. 33 ditët e mbetura do të jenë përcaktuese nëse vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme apo do të zgjidhet presidenti i ri. Deputetët përveç kësaj sfide para vetës kanë edhe disa projekt ligje kyçe që lidhen me marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara në kuvend gjatë shkurtit në mënyrë që të zhbllokojnë fondet nga plani i rritjes dhe të shmanget humbja e tyre. Kosova ishte ndër vendet e para të Ballkanit Perëndimor që miratoi agjendën e reformave të kërkuara nga plani i rritjes i Bashkimit Evropian. Megjithatë, marrëveshjet u ratifikuan në kuvend me shumë vonesa për shkak të bllokadës politike të vitit 2025. 110 deputet. Tek në shkurt të këtij viti, pas konstituimit të legjislaturës së 10 u ratifikuan marrëveshjet me EBE-n, ndërsa përgjatë kësaj faze do të duhej nisja e reformave të kërkuara për thithje të mbi 800 milion eurove të ndara për Kosovën. Tashmë në 33 ditët e mbetura afati vendosur nga kushtetuesja, deputetët e kësaj legjislature, përveç përpjekjeve për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit, do të duhej të shtynin përpara projekt ligjet që lidhen me marrëveshjet e ratifikuara për nisjen e reformave të nevojshme që lirojnë para, të cilat vazhdojnë të mbeten peng i bllokadave politike. Këto ligje munden brenda këtyre 33 ditëve të mbetura, vetëm komisioni tash do të punojë me një dinamik më të shtuar dhe më pas komisioni të jap dritën e gjelbër që këto ligje. Gjithmonë themi që këto ligje vijnë të gatshme nga ana e dikastereve qeveritare, ne do t'i filtrojmë, do t'i shohim që janë në standardet e punës dhe në standardet ndërkombëtare dhe më pas këto të kalohen në seanca plenare. Kosova ka për detyrë të fillojë reformat në drejtësi, në administratë publike, por edhe në fushën ekonomike, një pakot që përfshin 33 reforma. I kemi si obligim që ta hapim konkursin për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit për Ndihmë Shtetërore, ku është njëra ndër kërkesat që bien në fushërinë e Komisionit për Buxhet. Tashmë kryetarja e kuvendit vetëm se i ka iniciuar procedura dhe i ka drejtuar një shkresë te kryetarët e 3 komisioneve që të fillojnë procedurat e shpalljes së konkursit. Javën e ardhshme në kuvend pritet të dërgohen edhe 4 marrëveshje ndërkombëtare për miratim. Kapin vlerën prej 250 milion euro të tjera, ku presim besoj gjatë javës së ardhshme që t'i kemi në shqyrtim në komision dhe t'i përcjellim për seancë plenare për votimin e tyre. Përfaqësuesit e PDK-s në këto komisione nuk kanë pranuar të prononcohen për këtë çështje, ndërkësh nga LDK-ja dhe AAK-ja nuk u janë përgjigjur thirrjeve të RTK-s. Në grupin për studime politike dhe juridike thonë se është më rëndësi që kuvendi të kryej punën e vet në legjislativ, sidomos në projekt ligjet me karakter financiar. Siç e dim, disa nga reformat që janë parapar në agjendën e reformave kanë karakter legjislativ, pra duhet të votohen si ligje në kuvend, dhe prandaj kuvendi duhet t'i votojë edhe ato në mënyrë që të përfitojmë nga shtysat financiare të planit të rritjes dhe t'i mos humbim afatet e raportimeve. Harmonizimi me legjislacionin e BE-s mbetet një prej kushteve kryesore për alokim të mjeteve, ndërsa Kodi Civil, ai për institucionet mikrofinanciare dhe ato jo bankare,
tërësia e ligjeve për barem financiare, pakoja e ligjeve për energjin, duke përfshirë edhe ligjin për regulatorin e energjisë, mbeten në pakon e ligjeve e projekt ligjeve që duhet të miratohen e të plotësohen, nëse vendi synon të siguroj grantin prej 253 milion eurove dhe 629 milion eurove të tjera në formë të kredis. Komisioni për buxhet sot ka mbajtur takim me ministrin e financave Hekuran Murati, ku është miratuar buxheti i komunës Zubin Potokut për vitin 2026 në vlerë prej 3.6 milion eurosh. Antarët e komisionit e kanë miratuar edhe projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes së kredis për pjesën e mbetur të projektit të rrugës Prishtinë-Mitrovic, kredi shtesë në vlerë prej 13 milion euro ndërmjet Fondit Saudit për Zhvillim dhe Republikës së Kosovës. Gjatë këtij takimi është miratuar edhe ratifikimi i marrëveshjes së kredis mes Kosovës dhe Bankës Evropiane për investime për projektin energjia diellore fotovoltaike në KEK në vlerë prej 33 milion euro si dhe kredi të tjera. Gjykata kushtetuese ka shpallur të papranueshme kërkesën e PDK-s duke e vlerësuar si qartazi të pabazuar. PDK pretendon të shkelje të drejtave kushtetuese nga gjykata apelit lidhur me vendimin e ZRE-s dhe kërkon të pezullimin e tij për shkak të dëmeve të mundshme financiare. Gjykata kushtetuese konstaton se gjykatat e rregullta kishin vepruar brenda kompetencave dhe kishin dhënë arsyetim të mjaftueshëm duke hedhur poshtë pretendimet e PDK-s. Momčilo Gajić, shtetas serb I cili sipas dokumenteve gjyqësore konsiderohet organizator I një rrjeti sipas Radios Evropa e Lirë, dyshohet se ka vepruar nën dirigjimin e shërbimeve ruse të inteligjencës. Grupi që organizonte Gajić ka qenë I përfshirë në disa incidente në Evropë si në Paris e Berlin, ndërsa cak I tyre ishin komunitetet fetare dhe objektet e tyre. Një hetim disa mujori I shërbimit për Ballkan të Radios Evropa e Lirë ka zbuluar se një shtetas sërb I dyshuar për organizimin e incidenteve raciste në Evropë aktualisht fshihet në kryeqytetin e Rusisë. Bëhet fjalë për Momčilo Gajić, I cili sipas dokumenteve gjyqësore konsiderohet organizatori një rrjeti që dyshohet të ketë vepruar në ndikimin e shërbimeve ruse të inteligjencës. Sipas hetimeve, grupi ka qenë I përfshirë në një seri incidentesh gjatë vitit 2025 në Paris dhe Berlin, duke shënjestruar komunitetet fetare. Ndër rastet e dokumentuara përfshihen dëmtimi I sinagogave, hedhja e ngjyrës mbi memoriale dhe vendosja e simboleve provokuese pranë objekteve fetare, duke rritur kështu tensionet ndëretnike dhe ndërfetare. Në shtator të vitit të kaluar, autoritetet serbe arrestuan 11 persona në lidhje me këto ngjarje, por jo edhe të dyshuarin Gajić. Hulumtimet e mëtejshme të Radios Evropa e Lirë tregojnë se Gajić është parë në Moskë në janar të vitit 2026, gjatë një ceremonie fetare në një kishë të lidhur me kishën ortodokse serbe. Sipas të dhënave të disponueshme, mund të shihet se 2 vjet para incidenteve në Francë dhe Gjermani, Gajić ishte mysafir në kishën ortodokse serbe në Serbi. Në vitin 2017, Momčilo Gajić foli për veten në një emision në YouTube, ku deklaroi se në klasën e 8 takoi, siç u shpreh, shok nga mjedisi kriminal. Mbetet e paqartë nëse ndaj Momčilo Gajić është lëshuar një urdhër arresti ndërkombëtar, me që institucionet serbe nuk kanë dhënë përgjigje zyrtare. Rreth 1323 lajme me përmbajtje dezinformuese janë publikuar në Kosovë brenda më pak se 6 muajve, sipas një raporti nga rrjeti ballkanik I gazetarisë hulumtuese dhe Internews Kosova. Hulumtimi I realizuar tregon se mediat e lidhura me Kremlinin me një buxhet prej rreth 400 milion eurosh prodhojnë mesatarisht 7.3 lajme dezinformuese të shpërndara edhe në gjuhën shqipe dhe serbe. Raporti nënvizon se mungesa e rregullimit ligjor për mediat online në Kosovë mbetet një faktor që lehtëson përhapjen e këtyre përmbajtjeve.
Rrjeti ballkanik i gazetarisë hulumtuese Birn dhe Internews Kosova kanë publikuar raportin më të ri mbi trendet e dezinformimit në Kosovë. Raporti bazohet në monitorimin e mediave online dhe rrjeteve sociale, duke ofruar një pasqyrë të detajuar të mënyrës se si përhapet dezinformimi në hapësirën publike. Kreshnik Gashi dhe Valon Prebreza, autor të këtij raporti, kanë hulumtuar dhe identifikuar 10 media që kanë shpërndar dezinformata në 6 muajt e fundit. Të gjitha këto lajme janë bërë me mbështetje dhe duke përdorur kanalet ruse. Raporti tregon se rreth 400 milion euro është buxheti që mediat e kontrolluara drejt për drejt nga Kremlini, si Russia Today dhe Sputnik, kanë në dispozicion për të prodhuar mesatarisht 7.3 lajme të dezinformuara. Ai publiku jo në gjuhën ruse, po janë publiku edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën serbe. Pra në pak se 6 muaj. Në Kosovën janë prodhuar 1323 artikuj të financuar me mjetet e qeverisë ruse. Këto krye parlamentarja e vendit Albolena Agjiu, pasi arkitektura e informacionit sot nuk ndjek rrugën lineare, duke theksuar se dallimi mes informacionit dhe manipulimit nuk ka qenë asnjëherë më i zbet. Në këtë arkitekturë të brisht të hapësirës informative, çështja e pronësisë së mediave nuk është dytësore, është thelbësore, është themelore. Mënyra se si zotrohen dhe financohen mediat përcakton drejtimin e informacionit që qarkullon në publik. Pronësia ekziston në letër, por jo gjithmonë në kuptimin substancial të saj, sepse ajo që mungon në fakt është identifikimi i kontrollit real, ekonomik dhe redaktorial. Ambasadori Britanisë së Madhe në Kosovë, Jonathan Hargreaves, tha se ata që duan të sulmojnë demokracinë e Evropës, synojnë të gjejnë çfarë dovrime të vogël që të deportojnë me sulmet e tyre. Përballemi me fushatat e ashpra të dezinformimit kryesisht nga Rusia. Ata që duan ta sulmojnë demokracinë e Evropës synojnë të gjejnë çfarëdo dobësie të vogël qoftë ajo dhe ta shfrytëzojnë për të deportuar me sulmet e tyre. Prandaj Kosova ka interes që të bëjë këtë luftë në mënyrë të bashkuar me të gjithë. Raporti bën pas se Kosova nuk ka rregullim ligjor për mënyrën e funksionimit të mediave online. Prandaj legjislacioni kosovar i miratuar kryesisht në vitin 2019 mbetet i paharmonizuar me rregulloret e reja evropiane. Dyshimet e ngritura nga zyrtari i LDK-s Visar Azemi se Keci ka manipuluar me kohën në njësorët matës janë adresuar sërish, këtë herë nëpërmjet një konference para objektit të Kecit. Azemi ka dorëzuar në Kec siç ka thënë provat për këtë çështje. Nga Keci kanë thënë se të gjithë matësit e energjisë elektrike kalibrohen dhe sinkronizohen me kohën zyrtare në momentin e instalimit të tyre, duke siguruar funksionimin me saktësi maksimale. Kompania shpërndarjes së energjisë elektrike në Kosovë, KEC, filloi veprimtarinë e saj në vitin 2013 e mënjëherë pas kësaj filloi edhe procesi i instalimit të matësve digital, procesi i cili u zhvillua në vitet pasuese. Gjatë vitit 2025, KEC njoftoi për zëvendësimin e 100.000 matësve mekanik dhe digital të energjisë elektrike. Një tip i njësorëve elektrik të montuar nga KEC, prodhimi i kompanisë gjermane Kohler vite më parë kishte rezultuar me matje jo të sakta të shpenzimit të energjisë elektrike, ku pas verifikimit Ministria e Industrisë dhe Tregtisë kishte vendosur tërheqjen e licencës për këta njësor. Nga LDK-ja thanë se nga verifikimin e terrenit 884 njësoreve rezulton se 87% e tyre llogaritën kohën gabimisht, duke faturuar energjinë me tarifë të shtrenjtë edhe gjatë konsumimit në orët e natës ku tarifa është më të lirën. Këtu i keni dëshmi dashur qytetar, ora 12 e natës në njësor të Kecit, 3 masdite në orën reale, 3 mëngjes, 3 masdite. 11 e natës, 3 masdite, pro plot dëshmi, këtu që keni mi pa dhe vetë, du mi au dorëzu, mi u kallëzu që faktet nuk rajnë. Dëshmi që këta po pretendojnë provuan t'i dërgojnë te menaxhmenti i Kecit, ku më pas thanë se nuk u pritën nga askush. Nga Kec kanë thënë se të gjithë matësit e energjisë elektrike kalibrohen dhe sinkronizohen me kohën zyrtare në momentin e instalimit të tyre, duke siguruar funksionim me saktësi maksimale dhe se sistemet e matjes janë të dizajnuara në mënyrë që çdo konsumator të përfitojë në mënyrë të barabartë dhe të drejtë nga aplikimi i tarifave, përfshirë tarifat e ulëta sipas përcaktimeve të zyrës së rregullatorit për energji. Kec ka paralajmëruar për të mërkurën konferencë për media. Në një përgjigje nga Agjencia e Meteorologjisë në Kosovë, që funksionon në kuadër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, thuhet se kjo agjenci mbulon vetëm aspektin e saktësisë së matjes së njësoreve.
dhe në këtë drejtim ka kryer vazhdimisht verifikime dhe monitorime sipas kompetencave të saj, ndërka çështjet që lidhen me tarifat dhe kohët tarifore janë në përgjegjësi të ZRE-s dhe institucioneve të tjera relevante. Në gjykatën themelore në Prishtinë ka vijuar një nga proceset gjyqësore më të ndjekura në vend, ai ndaj Naim Murselit, Kushtrim Kokallës dhe Granit Plavës, të dyshuar për vrasjen e Liridona Ademajt. Në seancën e radhës, vëmendja u përqendrua te dëshmia e Kokallës, i cili dha detaje mbi arrestimin e tij, marrëdhëniet me të akuzuarit e tjerë dhe pretendimet për përfshirje në planifikimin e krimit, duke hedhur dritë mbi zhvillimet që quan në këtë rast tronditës. Në gjykatën themelore në Prishtinë ka vazhduar gjykimi ndaj Naim Murselit, Kushtrim Kokallës dhe Granit Plavës, të dyshuar për vrasjen e Liridona Ademajt në nëntor të 2023-s. Pyetjeve të mbrojtjes dhe trupit gjykues u përgjigj Kokalla, i cili foli për ditën e arrestimit të tij. Po më thanë me treguan pse më kanë arrestuar. Më thanë se ti je kryesori në këtë punë dhe pse se ke ngrej gishtin, ti e ke bërë të gjithë skenarin. Tutje aju pyet për takimet me të dyshuarit dhe si njoftoi Naimin e Granitin. Jemi ulur. Po. Dhe i kanë zarrur mua mi ka jep 300 euro Naimi. Mu mi ka jep 300 euro për pagesë të kredis, të jemi qartë. Naimi mi ka dhënë 300 kredit për ta. euro. Ndërsa aty dhe një shumë për 500 euro ja ka jep Granitit. Ai ka thonë diçka? Nuk i ka thonë, mu nuk më kujtohet që i ka thonë diçka Graniti përpara, po veç ja ka jep dhe ja ka bën knaço. Kaq. Kokallës po ashtu i lexua një pjesë e dëshmisë që kishte dhënë në polici sa i përket vrasjes së Liridonës. Të cekës se Naimi. Vetëm po. Pasi që vlen të cekët se Naimi. Se afër një vit mua me ka lutur. Afër një vit. Po. Që të kryej këtë vrasje unë. Atëherë vazhdon pika është. Atëherë unë u i kam thënë nuk në shprehje se të bëj këtë punë. Unë kam qenë në dieni se kanë probleme. Kush kanë probleme? Naimi me të ngjirën tash. Mirë. Gruan. Por nuk jam i vetmi person që jam në dieni që kanë pas probleme. Me që pjesë e dëshmisë së Kokallës ishin në raportet e acaruara të çiftit, palët u pajtuan që seanca të mbyllet për media në mënyrë që truhet privatësia e tyre. Më 17 prill pritet që palët të thonë fjalët e tyre përfundimtare për këtë rast. Nëse Ndrojmë temë, në Prishtinë ka nisur një tjetër fazë e vaksinimit të nxënësve kundër virusit HPV në kuadër të përpjekjeve për forcimin e shëndetit publik dhe parandalimin e sëmundjeve serioze në të ardhmen. Nxënësit e klasës së 6 në shkollën Ismail Qemali janë vaksinuar kundër human papilloma virus, një virus i lidhur drejt për drejt me zhvillimin e kancerit të qafës së mitrës. Fushata po zhvillohet në bashkëpunim me institucionet lokale dhe partnerët ndërkombëtar me synim rritjen e ndërgjegjësimit për rëndësinë e vaksinimit në moshë të hershme. Është me rëndësi shumë të madhe që të gjithë të rijit, pra të gjithë nxënësit të marrin këto vaksina, të cilat sot u ofrohen këtyre fëmijëve në të gjitha shkollat, për arsye se vetmja arsye dhe vetmja po them është për me mbrojtë shëndetin e fëmijëve tanë edhe për me mbrojtë edhe në të ardhmen prej sëmundjeve potenciale tjera të cilat vinë si rezultat të mosmarrjes të këtyre vaksinave. Se vaksina kundër HPV-s është një hap kyç në mbrojtjen e shëndetit të vajzave, e theksoi edhe përfaqësuesja e UNICEF-it. UNICEF është prezent në 190 vende dhe punon për të drejtat e fëmijëve dhe të rinjve. Kanceri në qafën e mitrës është një nga sëmundjet shumë të rrezikshme. Është sëmundja e 4 e cila merr jetë në tërë botën, por kjo mund të parandalohet pikërisht me vaksinën e HPV-s, të cilën ju e merrni sot. Edhe drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës theksoi rëndësinë e vaksinimit për brezat e rinj. Ju të marrni vaksinën me fat si fëmijë, se një gjenerata e tretë në Kosovë që vaksinoheni për këtë smundje, e cila është shkaktari kryesor i kancerit qafës mitrës. E kanceri qafës mitrës është kanceri i dytë të femrat mas kancerit gjinit. Autoritetet shëndetësore u bëjnë thirrje prindërve që të informohen nga burime të besueshme dhe të sigurojnë që fëmijët e tyre të përfitojnë nga programet e vaksinimit si një ndër mënyrat më efektive për parandalimin e sëmundjeve serioze në të ardhmen.
Të nderuar shikues, ndoshët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.